Ti mosh babës tem. Edhe kam hy me ja thonë që ato shame nuk t'i fali dhe s'i harroj. Për ma shumë mu s'më intereson ai dhe njeriu. Shumë mirë, Azi. Shumë mirë. Atëherë, në qoftë se ma lejon do bëj një pyetje tjetër. O Elu, unë të njoh shumë mirë, po unë e di që ti do gjithmonë paqe dhe gjithë se kush shikon terezin e vet. Nëse nuk është Eli kështu më burë, se s'bën Unë e di, do me thënë që nuk e duron dot intrigën, po dëgjoj Ilën tash. Unë mendoj Nuk e se duron as intrigën as pa besnikun o di Ilda Cëriku. Jo, do, jam duke i bërë një pyetje Elit nëse mundem. O El, a mund të ketë mundësi që të sheshojnë këto gjëra? Mendim personal. Kam, unë nuk kam asnjë gjë, unë s'kam shaka. Jo, në përgjithësi them, për TikTokun. Unë s'kam asnjë Unë gjë. tavalinë bën o di Ilda Cëriku. Unë tavalinë. Unë thash, unë hy, kur hy, hy me bani një gjë të mirë, nuk është se jam në TikTok 24 orë, si është ai apo si dhe me bëj famë. Ai dhe me bë famën e keqe, si që ka bë, ta bajnë, ta majnë për bëhet vetë. Unë s'kam që me sheshu. Mu më ka sha, i lumë. Këtë Sa burr, vetëm që më ka sha dhe mua zi. këtë burr, vjen më sha në sy. Ma sart në sy, i dit, kam me i dalë në sy. A më kupton, unë s'kam që me sheshu, çdo gjë për mua është, unë jam okej. Ha, Po çfarë mendon ti për? Tha, unë e kam po atë video, ma ka për i shok edhe shpreja si ka baj, a ken shumë e gabume, sepse ka përfshi shqiptarët nga Amerika deri këtu. Në një moment, në Amerikë ka pas një debat me Vitorin edhe me Elin, me askën jo, tjetër. nuk ka thonë nga Amerika këtu ka dalë, ka thonë ju të Amerikës, jo dy të Amerikës. Po, Me mu ju të Amerikës. me Elin e ka bën certico, po ti A kuptove? se ta bëjmë Ai nuk me e mu me ka Elin e ka. cilësu me emër, as Elin as Mosin, po konfliktin e ka pas me këto dy. Dëgjoni, unë mund të dal dhe kundër të gjithëve, s'më intereson fare, unë do them opinionin tim. Unë mendoj vetëm kaq, një kryevepër që është bërë, një bamirësi kaq e madhe, kaq e pastër. Alex Bravo. Visha nuk e meritonte, të lutem ta mbaroj. Alex Visha një nuk e meritonte absolutisht një gjë të tillë. Eli ka qenë gati 20 orë makinë, e kanë parë gjithë Shqipëria. Është bërë diçka me vepër në shtëpi me një transparencë që kishte nevojë populli të shikonte diçka të tillë. Kështu që unë qëndroj me këtë ide, një e para punës, e dyta. Në qoftë se ju e quni vetëm të flas në numrin shumës, çdo njeri ta vrasi ndërgjegja e vet, e të marrë përgjegjësitë e veta dhe të ulet tamam si është për të ul. Ne jemi femra, O, o, Ilda, duhet të ta, një hap Ilda, prapa ne pres jush. pak, ne pres pak, se jena të e bë pak si të madhe këtë punë e gofonit. Ta kalojmë ta, ta kalojmë këtë punë e gofonit, që është bë, është bë, edhe inshallah shnoshet ajo vajza çohet në kam, ajo është herë detyra më e parë. E dyta, Aleksi nuk e kanë kap për gofondin, e kanë kap se ky zotëria ka marrë në telefon e i ka thënë është kriminal ashtu ashtu, ja kanë bë me puç. A kupton, nuk ka, do me thënë, nuk është kap për punë të gofondit. E kanë kap për, i kanë thënë me do banda, me do gjana kot, e kanë akuzu kot, do me thënë gjana që ja ka fut ky në telefon. Me shoshni se edhe për i telefonat nuk të kap kush. A kupton, po kur ta kesh njeriun e duhur që thret, normal që të kapin. Kur ta kesh një shef policia apo dikë që e shife pak këtë personin se e ka adresën filan vend. E kështu kështu edhe hiqe prej aty, do me thonë shoqënia atje në Dubai bën gjithçka. Kështu që ta anashkalojmë pjesën e gofondit, se nuk ka lidhje hiç këtë pjesë. Ai për gofondit që kemi bën ne, okej, e kuptoj që është stresu pse e banën këto. Ne nuk e kena bë për famë, ne nuk kena bë, e kena bë për shpirt tonë, pse vajza botës në krevat. Ai ka pas mundësi me ardhë të na. Unë e kam këtu mesazhin, do t'ja çoj në privat, se s'du me i zjarr këtu mesazhin atij. Unë i kam shkru edhe natën e parë kur kena hy me Cashin e me Victorin e me te, i kam shkru hajde të live nuk do në lek nga ti, po hajde në një mo prezencë atje, ke ndoshta 1000 veta, 2000 veta, hajde t'jesh. Po ashtu ja kam shkru edhe natën e dytë. Njëjtën gjë. Nuk ka ardhë. Pra, nuk është se nuk e kena ftu, nuk është se nuk ja kena bë ftesën me anashkalu apo me ul apo nuk ka desh më ardhë, nuk ka ardhë. Po jo më çu, nuk e më çu sot me dalë aty me sha i mshehur mas mureve, me sha tjetër me familje. E tash i delëm thot, s'kam sha, po ke sha se i kena vitet, e kam rujt vitet, edhe hiqi me me sa dushën e kam telefon vitet. Edhe ka te kalu. E burr mosh, si që është ai, nuk është e bukur, nuk është e bukur, u folëm, u bam ne, unë nuk u bana me Aleksin për famë as për kurrgjë. Ju më keni pa atë natë shumë mirë. Thash unë kam live-in tem, do është marrë Aleksi të vinë, jo të zi, zvi se. Më ka sha dikush aty, okej, në rregull vi unë vëlla te ti. S'ka problem se do ta mbyllim këtë gjë. E gjë si ishte mu bë për vajzën e bosë si është në pikë të hallit. Nuk isha unë aty, s'ishim as Aleksi, as unë s'ishim për famë. Aleksi ka famë botnore. Qa i duhet atij? Si ishte Aleksi aty për Jo, famë? po, As po, qa punë fame ishte aty. më. As unë nuk isha për famë aty. Isha në makinë të ecë, të kalu shtet më shtet. Edhe një aty i nejta, nuk ishte lidhje famet. E i kam shku, Samit, i kam shku Samit, i kam shku edhe disa njerëzve tjerë, se s'du m'ja u përmen emrin tash. Hajdeni, bashkona, edhe t'ja bëjmë GoFundin. E i kam shkru edhe shumë vipave tjerë, Stresit, Noizit, tanëve ju kam shkru, e tanë ma kanë postu, më kanë thonë, Eli, s'kena qef me hy në TikTok, po do ta postojmë. E ma kanë postu e kejt. Tash, çka, ku a fama këtu? Ai vdes o vlla, ai vdes për famë. Po merre famën, hajde bashkoj me njerëz si njeri, mos shaj, se e bën në rrugë këtë shamen, se e ka bë edhe herë para një 6-7 muajve. Të duket veti i pakapshëm, nuk je i pakapshëm. Nuk je i pakapshëm, se nuk të llogarit kush bodyguardat. As trimat, as gangsterat nëpër Shqipëri ku me ke fleti, nuk të llogarit kush, se i kena edhe na mos ish ma kena lidhje në tanë botën, ku dush ti, dash Dubai, dash Shkodër, dash në jug, dash veri, ku dush ti. Dash në Europë, ku të kesh qef ti kena. Po s'dalim me sha njerëz, sepse kena shoh gangstera, trima, nuk dalim këtu me sha familjet njerëzve. Qa me i thonë ati? Unë e di shumë që ke kaq kohë që kërkon paqen, gjithmonë i ke shkuar si burrat, nuk është paraqitur dhe ke të drejtën tënde të revoltohesh, ke shumë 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 të drejtë. Unë e di shumë mirë historinë, po që edhe kap dhe pjesën e Viktorit, që thot i kërkoj ndjes, bravo qoftë për edukatën që ka, sepse nëna dhe motrat nuk kanë faj në këtë jetë apo jo Koli. Kështu që çdo njeri të marrë pjesën e tij edhe kaq, edhe kaq. Po, Sokoli kishte thënë diçka lidhje me këtë pjesë, normal se pjesa e Aleksit, normal se do dalin shesh, se Aleksi ka një avokat si mund t'ja ketë Po, shoqërinë o tona. Sokol, o Sokol, lutem, Aleksi, vlla, Po, që që zotit, është gjallë, është nosh, është shtëpi vet, tash i din vetë ai çfarë bën. Normal. Ai të kuptu, nuk jam tu me i dalë, o shok, Eli, lutem. Eli me që kuptoja pjesa e shamjes me video, O shoku jem, ai të marr vesh të bë, nuk kam dalë tu me i dalë zotun, as Aleksi, as kush se Aleksi, s'ka nevojë me i dalë zotun. Normal. Ka vëllën e vet, ka familje vet, ka njerëz të vet. Bravo, që ka Ai njerëz të e kuptu. vetë. Unë kam dalë këtu sot, u se s'kisha në plan me hy kërku në TikTok, pa kry se i kam disa pikësënime shumë të forta mikro këto ditë, se ta po e merr një vesh më vonë, edhe inshallah shkon marrë mirë, nuk kam pas plan me dal këtu në TikTok. Jam çu për gjumit, pash videon ma çun, okej. Erdha dola. Nuk dola këtu as me i dal zot Alex. Amerikanët, do të thënë nga janë sharë në mënyrë Mos jashtëzakonisht ai ka ai janë mesazhe shumë qarta. Sot mund thonë çfarë dojnë ai. Ai mund thonë si dojnë ta kthejnë ta rregullojnë si dojnë. Me ju ju kam lënë një herë, ju kam pas më bë, tash s'do ju bëj më, do ju kap njerëz, do ju bëj këtë, do ju bëj këtë. Ne s'na bën kurrë se s'du me fliq gojën teme, po ti e din se çfarë du me thonë, si ta thon përballë, ti ne asë gjë s'na bën. Nuk ke shans. As ti, as një njeri që të njeh ty, as edhe një nga gangsteri më i madh e ma ku ta kesh në botë, e deri te më i vogli. Ti nuk ke shansën në botë, në këtë jetë, më mu afru El Parubit. Kur? Ta kam thënë edhe herën e parë, ta them prap. Edhe gjujca ti gjuj. Kështu se, ec shko diku tjetër. Bashkë i ditë do shifta, s'ka me mu, s'ke ma muhabet, ka hyj burr, e di shumë mirë në Luksemburg, fol me, telefon, e mbyll me muhabetet, thash okej, vazhdo punën tane, thash do të takona, do të vit takoj në Europë, erdha, se hapë telefonin, nuk erdhe mu taku, se kështu jeti, jeti, je tuc, e del këtu e ban presione. A kupton, burri, mund të erdha prej Amerikët, mes Europës, në orë avion. Thash hajde në Amerikë, jo. Të erdha në Europë, jo. Këtu jo, këtu delëshon në Europë. Qa burri ti je ti, ose? Burri thu vetës ti. O lok, hajde në Queens më lok, se e pash. O erdha në Queens, hajde në Queens të shtëpia jam. Nuk kam çfarë të them, kur ke drejt, ke drejt, nuk kam çfarë të them. Ke gjithë çdo gjë të saktë. Ja, lam personi në tjerë, atë që cona personi e se e ba zoti një dritë nesër. Zotën unë më Viktor jam krejt i qetësum, jam krejt mirë. Nuk kam E di, asnjë mo, gjë, asnjë gjë të keqe për mena, kam pas nevojë me dal me ja kthy përgjigjen se dikush si të shan rob të shtëpisë nuk mund të rroj shtëpinë me sy e me vesh mbyllun. Ai thash edhe herë, e ka bërë rrugë, ke rrugë, ta pa e çon dikun keq, i ditë ka mu has me ata rob të mi. I ditë ai ka mu has me ata rob të mi. Kash, s'kam që me fol ma për atë, as për kërkën. Unë s'du, as du me marrë, mu me marrë, unë e pres në besë. Kash, me ma pru, ku po thu ti te lokal, dhe unë ai si mi shanë mu rob të shtëpisë, unë e pres në besë. Po ta tham i tonë, mes 3000 vetëve. Ai te unë nuk ka vetë ma për këtë jetë. Është myu, e ka, është myu e ka pak. I njeri si del publikisht e më shanë mu rob të shtëpisë me mu, sa t'je njëta si të shemet toka, nuk bëhet ma. E coka, Pa, po pa, e pa u hasi ditë me mu. Ta harrojnë. Ai të vinë, se unë e di që ka nevojë me ardhë në New York. E nga ti komentu ti self control, e këse të shiva, Unë e di, unë e di shumë. Kështu Unë e follow di, burret ti merresh me unë e di, unë e di që ai ka nevojë me ardhë në New York. Unë e di që ai vjen një herë në 6-7 muaj, se e din ai smundjen e vet që ka. Po ja thash më parë, kam frikë se ato doktora s'kan me të bë punë më. Shiko gjajt spital diku tjetër. Shiko gjajt diku tjetër. Se ja ke sha rob dikuj që sa desh me ja sha. E i da të riku, mos t'i vem flak ma ati, mos t'i vem flak ma ty në më ma bile. Jo, jo, ai gjë, gjë, Viktor, unë e gjë sa e bukur. Unë jam vetëm për të dëgjuar. Është i bu flak për kush o Viktor? O, Viktor, Ka lidhje unë jam flak vetëm- besoj. O Viktor, më fal një sekondë. Unë jam vetëm duke dëgjuar dhe njerëzit thonë mos i ve flak poshtë. Unë jam s'jam duke komentuar fare, eh, imagjino tani. Edhe shiko çfarë bëjnë njerëzit. S'ka lidhje me sa ka ka. Pse është ai da cili? Unë e njoh që Del Barubi është njeri që merr vesh edhe fal, edhe ulet me burra, e ba muhabet me burra. Kash, mos t'i vem flak ma, edhe Inshallah nuk është Mor ndonjë një Viktor, smundje. për zotin mor Viktor, fëmijët, fëmijët e mi e familjen time se kam vunë plan me ja fal kërkuj, deri të des. Po në rregull o xhir, po. A din, se kam vunë plan se si kam gjë borxh, as atij as kërkuj. As jam lepi në herë, as si kam lyp gjë në herë, Unë as xhir, se kam shtri dorën në herë. Janë të komentu ca komentu se xhir. Gjëni o xhir. Unë qysh ditën që ka hysh, qysh se s'ka desh me hi në live, jam mënu me me qetësu gjanat e Ida Cërik. Më kanë sha dhe mu. Pastaj këta e din kur të vije përballë. A më shan dot, as më shan dot e Ida Cëriku, as babën kush dekun. Tani, unë, me thanë drejtën, du mi qetësu gjanat e Ida Cëriku. Jo, ashtu është. Sepse për TikTok është, edhe nuk është se janë bo gjë. Unë kam thanë drejt, du mi qetësu gjanat. Edhe Ili qetësot, edhe tulën me burra. Po këto gjana kanë shku pak ran, edhe nuk qetësohen më në internetit. Ulen me burra në tavolin. Vjen e ulen në tavolin, edhe kaq. Kaq. Unë të thash tre pika. Nuk është Nga mi bëra vu pyetje, flakën, në qoftë se mi- publiku mi shqiptar vu nuk flakën e Jo, njëri Viktor, tjetrit pa një dhe sekondë të lutem. kaq. Në qoftë se publiku shqiptar nuk do ta kuptojë, le mos ta kuptojë shqip. Unë thash, unë ja bëra pyetjen Elit, thash, El, ka mundësi me shishu gjanat? Unë gjërat e mia i kam shishu, tha, pik, iku. Më thënë pyetje përgjigje e kuptuan e të dy. E treta, thash Viktor, Allah ta bëf zoti, Me Elin po e fal ka një sekondë, pas mos sot, po o pul Ida sipër o kuri Cëriku. dheu tani. O Ida, të lutem. Me mua me Elin e ka pas sot, me mua. Tani a hini në live i thash, në gjë këtu, a do marrë mu taku, ta mbyllim qëtash mos qeshin mileti, edhe nanën tane, motrën tane të kërkoj falje, hajde tako, okej, tha unë vjet takom, për një dy javë. Unë kash, Po, po. ose të vritna, ose të qeshi mileti prap. Kështu i thash unë. Jo, jo, e ke gabim, mileti nuk qesh me nevo, na si na të shoken. Jo, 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 me Mileti njerë, qesh me njerë atë. s'ka të shoh. S'ka të Mileti shoh. qesh me atë si është mosha babës të me dele shan njerëz me rob. Unë se thash unë Qesh me njerë, ne, s'ka të mileti. shoh. Me atë kanë me qesh, me atë kanë me qesh, më beso. Me beso se kanë me qesh me atë. Unë kështu i thash atë, unë kështu i thash. Tani, unë aty el, jam me kokra tash i javë shtu, me çdo lloj intriga që janë të bën, duke filluar për Jo, këtë njerëz të po, një po, prej po, se ka problem. Mus më interesojnë intriga, as pi kokra, as kurgja më shok. Jo, jo, do Mu më bëjnë intereson intriga kur atje. del ai tjetri më bjen në qafë kot pa i bë gja. Po, Për tjetër, është e vërtet. Na jam ka krejt i rënë qetë. qafë. Unë du mu taku me tartin në tavolinë, që aty? Mu taku, o zi. Unë du mu taku me tartin. Po, vrau, vraj. E mi u pas. E takoj jo, vlla, Tash. po me muaj unë ta thash fjalën teme. Unë s'kam çfarë. Le më po më t'i bëjmë zgjak nxehtë sonë e moxia se ore drejt kjerë se t'ka sha, o zi. Tash të zotin O zi. s'kam hiç, nuk jam hiç. Një po ti, o ti i Daceriku, El Barubi është njeri i drejtë. Ngjë mu tani edhe unë do ta mbyll bisedën edhe do të dal. Ky është njeri i drejtë, nuk i dëron padrejtësitë. Hi me shpirt, le veten keq, merr me nejt me ty kur ti nuk i bën hile. Ta ngjëje ti e ta ngjëjnë të njerëz tjerë se janë mas drejtare. Ky me bën se me mos mi i fol me hile, me pabestik, me intriga, mesazhe, si që bojnë, si që e futi Albani pa pyet. A kupton se futa, unë ndoshta më kishte lënë mua, e futi Albani. Edhe nuk i dëron. Nuk i dëron. Edhe nuk ka faj që ka hy, ka lënë veten e vet, ka lënë majtë e vet, punën e vet, lokalin e vet, ka nish aty me ne, ka 6 orë natë i Daceriku, duke nimu njerëzit e varfër, ka thirrë edhe shokët e vet, edhe njerëzit hajde futni lek. A kupton? Kanë ardhur. Janë mbyll tre gofonde para sti përpara. Janë 260.000 dollar përpara. Janë mbyllur ti Daceriku. 260.000 dollar nuk janë letra. Le që thyn tjerë 8 milion, 9 milion. Nuk janë letra. Janë mbyll. Edhe drejt ka. Edhe mu mërzit se thot, pritër se jam të ardhur këtu. Edhe pse nuk vinë këta TikTokut që unë i kam dhënë edhe pare. Ju ka pashujt edhe gifta, edhe drejt ka. Ka drejt. Po ka ja nuk maten me kile, kush ka ma faj ma shumë, o, i të Okej, a mund të them Atë dit, atë dit, prit.